Një tentative mirëfiltrafi kimik i armësh nga Shqipëria u parandalua në portin e Durrësit të Ënën. Me kapin e furgoni me targa angleze, ku ishin fshehur 8 pistoleta. Në rrotë mesditës mjeti me targa angleze KS-15NZN ka kaluar në skaner dhe pas sinjalizimit nga punonjësit për pranin e armëve, policia në port ka ushtruar kontrol fizik në furgoni tip Mercedes-Benz, ku në pjesën e bagazheve është konstatuar një tavolin rreth 1.5 metra e gjatë, e mbështjellë me letër transparente. Në brendësi të tavolinës u konstatua gjatë kontrollit se ishin fshehur 8 pistoleta dhe municioni i tyre. Menjëherë policia ka ndaluar shoferin e mjetit, shtetasin Jetmir Koloshi, 35 vjeç me banim në Tiranë. Ai ishte paraqitur në port për të marrë tragjetin e linjës së Ankonës dhe më pas mendoi se synonte të vijonte udhëtimin drejt Britanisë së Madhe. Ndërkaq SPA ka marrë në dorë çështjen me dyshime se armët do të transportoheshin në funksion të veprimtarisë së një grupi të strukturuar kriminal në Angli. Hetuesit ka marrë në pyetje deri në orët e mbrëmjes së djeshme 35 vjeçarin Jetmir Koloshi dhe bazuar në dëshmitë e tij, forcat e rendit kanë kryer disa kontrolle në Tiranë. Burime policore bën të ditur se kontrollet janë kryer në zonën e Alliasit, në një objekt ku ka dyshime se janë mbajtur pistoletat përpara se të paketoheshin për t'u vendosur në furgonin e sekuestruar në portin e Durrësit. Sipas ekspertizës së kryer, pistoletat e sekuestruara i përkasin markës Glock.